Kokullur i braktisur nga familjarët dhe me revolt ndaj gazetarëve që ishin të pranishëm në sallën e gjyqit dhe filmonin. Në një situatë të tillë u shfash në bankën e të akuzuarit, Shefki Bylikbashi, 77 vjeçari nga fshati Zvezdi Malishit, që një ditë më parë qelloi me çekiç në kokë djalin e tij 50 vjeç. Ngjyrje tragjike brenda familjes u raportua fillimisht aksidentale. Familjarët u thanë hetuesve se 50 vjeçari Hamdi Bylikbashi ishte në gjendje të dehur dhe përplasi kokën pasi u rrëzua. Por hetimet zbuluan se babë e birë janë konfliktuar dhe se 77 vjeçari e ka goditur disa herë me çekiç në kokë. Avokati i të moshuarit kërkoi që prokuroria të ndërtojë akuzën e vrasjes në rrethana familjare dhe të hetohet për vrasje për vetëmbrojtje. Ka dyshime të forta që mund mos jemi në këtë vepër penale, por mund të jemi edhe në kushtet e vrasjes me kapërcim të kufive të mbrojtjes nevojshme apo në kushtet e vrasjes në tronditje të fortë psiqike për shkak të sjelljes permanente të vetë viktimës, i cili ka pas varësi të theksuar nga alkooli dhe ka pasur ushtrimin e një dhune permanente mbi prindërit e vet. Ndohet që ushtuar shumë dhunë edhe në ditën e ngjarjes, jo vetëm fizike, po edhe verbale, edhe me një gjuhë fjalor shumë fyes dhe shumë poshtrues, por pretendohet që ka dhe një tentativë për ta hedhur në pus dhe më pas situata ka precipituar. I moshuari në dëshminë e tij mësohet të jetë shprehur i penduar dhe i lënduar për humbjen e të birit, të cilin ka theksuar se nuk ishte qëllim të vriste, por vetëm ta neutralizonte, për shkak se gjatë sherrit djali 50 vjeçar në gjendje të dehur kishte tentuar sipas tij që ta hidhte në pus.